Për të pasur unë 24 orë, banorët e Fierit duhet të presin vitin 2017. Një investim prej 10 milion eurosh në Banka Gjermane, KFV dhe Bashkimi Evropian do siguroj ujë në banesat e tyre, deri në kadet e gjashta pa përdorimin e pompave. Këto 5 puset e rinë që janë bërë gjatë tyre 4 viteve, janë jashtë zonës të rezikut dhe në qëse del lumi vjosa, këto nuk kanë probleme. Gjithë do thotë që masat për furnizimi qytetarëve e kalojnë atë fazën emergjencës për pjesën e ujit që i duhet qytetit Fierit. Me këtë plan investimi në qytet, do të përfitojnë të gjithë qytetarët duke hequr pompat. Do heqin depozitat dhe pompat do i kthejnë normalitetit të furnizimit me ujë. Ndërhyrjet e para kanë nisur në lagjin 16 prilli, ndërsa pritet që nga ky investim të bëhet me rrjet të ri ujësjellës kanalizimesh rreth 70% e qytetit. Presupozohet që rreth 70% e gjithë qytetit do të bëhet me rrjet të ri dhe faza tjetër është dhe në zonën e fshatit, që ne kemi dy ish komuna ose njësi administrative Levan dhe Fragu, që do bëtë magistrali kryesor i furnizimit dhe do nxjerrë jashtë përdorimit një investim të bërë vitet 64, i cili sot ka dhe cilësinë më të dobët të ujit në zonën tonë. Investimi që pritet të përfundojë në muajin mars të vitit 2017, pritet të zgjidhë përfundimisht problemin etik të mungesës së ujit të pishëm, për të cilin qytetarët e Fierit kanë ngritur zërin ndër vite.